Thënë A kam se unë fat të lexoj? E nëse Gimbo. Ju jeni bashk, nëse Ta Gimbo ta lexoj unë? adhuron. Lexoje shpejt. Dëshira jote është urdhër për Gimbo. Hajde të shohim se çka ka në zarf. DJ Gimbo, urime për përfundimin e sfidës me sukses. Kutia mistike të jep tani një material që mund ta ndjekësh në ekran. Hajde. Hajde. A, stres të she. Shpejt e hekut. Ashtu si të ka bekuar familja me emrin Gëzim, ashtu je. Në çdo hap që hedh, gëzon njerëz. Ke gëzuar familjen tënde, ke gëzuar dhe familjen time, ju puth fort të dyve. Shifemi atje, te veni. Shife të dali. Shumë, Shumë Toni, na. faleminderit. Toni, Shpëndjeni. E Toni edhe Haberko. Shëndritin, një fun fact që nuk e di njeri, edhe Shëndritin e ka shumë për zemër, pavarësisht se a jo jeni Po, takuar more, se që një shu, si na taku. Po. Kena nejtë, e kena pije. Takimi E i përshëndes parë shumë babi Tonin. Me Edhe mama baballakën Bear. që shke. Mirë, Gimbo? mirë u shku. Apo atë Me emocione? tregu drejt po, kum pas pak Hej, stres. ku është, Tregona te pak cili please, vend, Qendre. bre, te cili vend keni takuemi te veni, se çajo pikë më ka E, mirë. jo, tani Po do ta tregojmë shohim gjitha, edhe, te po ta tregu vendi. venin, a? Ishte ndryshe, i kishim thënë me emër. Te vendi mjafton. Se.